Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot motra dashura nëna kam sjell recetën e pitës me lakër të bardh apo ndryshe siç njihet resenet. Përgatitja është shumë e thjeshtë e lehtë. Besoj se mund ta përgatit çdo kush. Kjo pite konsumohet shumë me domate turshi, domate të kuqe. Receta e domateve është në kanalin ton. Besoj se kam ju pëlqy mënyra se si e përgatis unë resenikun me lakër të bardhë. Filloj me përgatitjen si zakonisht kur përgatis unë pite gjithmonë të parën e përgatis mbushjen dhe kësaj rrallë do vepproj në mënyrë të njëjtë. Këtu kam një lakër mesatare, lakër e turshisë, pra nuk guxon që të jetë lakër e njohur vetëm se lakër e pjekur mirë. Pra lakra e turshis është më e përshtatshme dhe e ndojmë kështu në dy pjesë. Dhe tash do fillojmë që ta prejmë në copsa të vogla, nuk ka nevojë se shumë të imta, kështu në pjesë mesatare që ta keni më lehtë, ta bëni më shpejt përgatitjen, sepse këto do zihen dhe nuk do vërehen se a janë të prera imt apo në copsa të mdoja dhe në mënyrë të njëjtë bëjmë prerjen e gjithë lakrës. Pasi kemi bërë coptimin e lakrës, atëherë do bëjmë zirjen e saj, kështu në tenxhere hellim ujë deri sa të mbulohet lakra. Besoj se është mjaftueshëm dhe e zim zjarrin dhe e zim lakrën temperaturë mesatare gjeri se të sa të zihet ajo mirë, dikun 40-50 minuta në varet se si zihet, kur të zbutet mirë atëherë largojmë nga zjarri. Lakrën e kemi zi dikun rreth 50 minuta, si që shefni ka rrallë dhe volumi i saj, e largojmë nga zjarri dhe kulloj mirë gjeri sa ti largohet uji plotësisht. Lakrën e kulluar e kthejmë për sëri tek ena ku bërën vëzirjen, pra e kemi kulluar mirë gjeri sa ju ka dalë i gjithë uji që është zirë. Dhe tash ja hedhim një lukë të mesme me krep, kripën mund t'ja shtoni si pas dëshirës, dhe i shtojmë qumsht, këto kam dikon rreth 500 ml me qumsht, e përzi mirë, dhe lakra është gati, ta është vetëm se do bëjmë përgatitjen e brumit. Kemi bërë dhe përgatitjen e mbushjes, ta është do e përgatitim brumin. Për brumin na nevojitet dikon rreth 550 gram me mirë, një lugë e gjysmë të mesme me krip, dhe për formimin e brumit nevojitet ujë i vakët. Masat e ujit asnjëherë nuk matën, siç kam thënë edhe në për video tjera, pasi që varet nga marka e millit. Në fillim e përzim kështu me lugë dhe më pas brumin do e punoj me dorë. Edhe pak mund që ta punoj me lugë. Tash brumin do e punoj me dorë, mirë po do e punoj me gjatë, gjiri sa brumi tërsisht të shkëputët nga dora, sepse në këtë mënyrë më lehtë do hapen petat e resenikut. Pra ujë na nevojitet vetëm edhe pak dhe punojmë pak më gjatë, dikun 7-8 minuta, kështu duke ngjeshur. Kemi punuar dhe brumbin, si që shifni, kemi fitu një brum me trashësi mesatare. Pra kemi punu gjeri sa brumbi tërsisht të shkëputur nga dora, e kthejmë në enë, dhe enë në kundo dhe brumbi mbulojmë dhe lojmë dikon për gjysëm ore që brumbi të pushoj që më lehtë të bëdë hapja e petave. Pasi brumbi ka pushu mjaftueshëm, e largojmë nga enë. Pra është bërë një brumë elastik, sepse kemi lënë
që të pushoj tashmë let do bët hapja e betave. Kështu e kalojmë tavolinën e punës, mirë po në fillim hedhim mill. Dhe brumin do e ndojmë në kuleq, gjithsej do e ndojmë në 15 kuleq. Pra mundohemi që kuleqve t'u japim masin e barabart. Kemi ndarë dhe brumin në kuleq, atëherë se cilës pjesë të brumit fillojmë që t'i japim formën e rrombollakët. Kështu, duke hedhur vazhdimisht në tavolinën e punës mill, sepse në këtë mënyrë do ju formohet kuleqve një shtresë më e lëmuar dhe më lehtë do bëhet hapja e tyre. Në mënyrë të njëjtë vazhdoi me gjithë kuleqët. Kemi formuar dhe kuleqët, atëherë fillojmë me hapjen e tyre. I hapim dikon në një masire 15 cm, kështu mund shkopit për gatim, duke hedhur mill vazhdimisht në tavolinën e punës, vetëm se dhe pakës, dhe besoj se është mjaftueshëm. Pra në këtë masi i hapim, dhe në mënyrë të njëjtë vazhdojmë me hapjen e gjithë kuleqëve. Në masin e njëjtë, në mënyrën e njëjtë të hapjes. Kemi hapur dhe gjithë kuleqët, atëherë marim dhe gjithë kuleqët i rendisim njërën mbi tjetrën duke i formuar dy peta të mdhaja. Tek njëra petë i rendisim 8 kuleq, kurse te peta tjetër i rendisim 7. Ajo cila është me 8 kuleq, ajo është peta e parë. Pra e vendosim në fillim në tepsi dhe secet cila petë e hapur hedhim kështu nga një lukë gjallë të shkrirë. Pra gjithse do na nevojitën rreth 150 gram me gjallë dhe kështu i rendisim njërën mbi tjetrën 8 kuleq duke u hedhur në mes gjallë. Pra vetëm i vendosim njërën mbi tjetrën duke mos i hapur me duar. Tash do e vendosim të katrin dhe 4 duhet këtu që të vendosen e 5 dhe 3 tjera. Dhe kjo është kuloqi i 8, pra i rendisim kështu njërën mbi tjetrën 8, kurse tek peta e tjetër, petën e dytë, i vendosim 7 kuleqët e ngelur, dhe tek kjo petë veprojmë 1, duke i renditur 7 petën njërën mbi tjetrën dhe duke i ushtruar gjalp në mes. Vendosim dhe petën e 7 dhe i kemi formuar 2 petë, pra kulaçin e 7 kemi formuar 2 petë. Njëra ka 8 kuleç, kurse tjetra 7 kuleç. Dhe i lojmë kështu të qëndrojnë për 15 minuta dhe më pas do bëjmë hapjen e tyre. Dhe kjo është kuloqi i 8, pra i rendisim kështu njërën mbi tjetrën 8, kurse tek peta e tjetër, petën e dytë, i vendosim 7 kuleqët e ngelur, dhe tek kjo petë veprojmë 1, duke i renditur 7 petën njërën mbi tjetrën dhe duke i ushtruar gjalp në mes. Pasi kuleqët kanë pushu 15 minuta, atëherë morim petën e formuar me 8 kuleq
dhe kështu me moje të gishtave bashkojmë gjithë qoshet e gjithë petave të renditura njërën mbi tjetrën, dhe në këtë mënyrë pak do e hapim, kështu, që shifni shumë lehtë për gatitja, shumë thjesht, dhe në fund do fitoni një restenik shumë të shishëm, me të vërtet ja vlen me provu, tash në kohën e vjeshtës, ka lopra të tushis me bollëk, po në qovë se doni dhe në dimër mund të apërgadisni, sepse vetëm me mirë një lakrën, e coptoni dhe e fusni në frigorifer. Kështu pak me shkopin përgatim, shtypim qoshët. Këtë mënyrë, bëjmë hapjen pak dhe brumin do e vendosim në tepsi. Pra tepsinjën e kemi lyer me gjalp të ngrirë për tepsinja është numër 55. Për këto masat, brumit është mjaftush me kjo tepsi. E vendosim pra në tepsi brumit dhe kështu e lojmë të pushoj brumi gjeri sa të bëjmë hapjen e petës së dytë. Dhe petën e dytë kështu me moja të gishtave i bashkojmë gjithë kuleqët. Dhe pak do e hapim një kosisht gjeri sa të bëtë bashkimi kuleqëve. Vendosim tavolinë dhe me shkopin për gatim shtypim qoshet. Dhe petën e dytë tash do e vendosim kështu në njërin skaj tavolinës së punës, marim tepsin me petën e parë dhe filloj që të bëjmë zgjatjen e petës duke e vendosur qoshet e petës nga qoshet e tepsinës, kështu që më le ta kemi ta formojmë rrethin më pas, që me rreth nuk do i del haxhi kur do ja shtrojmë në mbrenzi. Qoshet e petës i kemi bashku shto nga qoshet e tepsis dhe tash do ja hedhim harxhin e përgatitur. Pra kjo nevojitet që të përhapet në për të gjithë masën e petës e shtruar ky harxh pra. E përhapim. Pra sa më shumë që të ketë mbushje, qaq më i mirë do del reseniki. Dikush e pëlqen dhe më pak mbushje. Mirë po, mu më pëlqen kështu, me një mbushje më të shumët, më i sheshëm dhe del, për hapi mirë. Kemi për hapur dhe lakrën e përgaditur kështu mbi petën e parë, atëherë sipër ja hedhin 3-4 lugë me gjalp, ose me vaj, varet se me shka e përgaditni, besoj se është mjaftueshëm. Largojmë tepsinjën dhe e marim petën e dytë dhe petën e dytë tash do e hapim pak në një masi më të madhe. Pra duhet ta bëjmë në një masi pak më të vogël se tepsinja, vetëm se 2-3 herë më anë shkopit për gatim dhe besoj se është mjaftueshëm. Dhe e vendosim petën e hapur, kështu, një harxhin e përgatitur të shtruar në tepsi dhe mundohemi që qoshet e petës së parë, dytë më falni, t'i bashkoj me qoshet e petës së parë, kështu me majet të gishtave nga të gjithë anët e tepsis veproj në mënyrë të njëjtë. Kemi bashku qoshet e të dy petave, atëherë marim kështu një lukë të gotave qajt dhe fillojmë që t'ja formojmë rrethin pitës. Në këtë mënyrë nuk do t'el harxhi shtruar në mbrenzi. Mund t'a bëni dhe me dorë, si t'a keni qefin. Pitës ja kemi këthyër rrethin, sepër i hedhin për sëri 2-3 lukë me gjalp, kështu.
Dhe gjalpin e përhapim me dorë apo me një brushë mbarë se si punoni. Si që shihni shumë shpejt thjesht përgatitja dhe në fund të fitoni një resenik me lakër të bardhë shumë të sheshëm dhe pitja është gati për pjekje gjatë përgatitjes e kam nxehur furrë. Pitën e pjekim temperaturë 200 gradë për 20 minuta. 20-25 varet nga furra juaj. Resenikun e kemi largu nga furra, ka një aromë të tetë mirë, morim një thikë dhe kështu me majë thike e shprishim pjesën e sipërme. Ka o dalë shumë i mirë, besoj dhe në shije ka me qenë kështu i mirë. E morim një tepsi dhe mbulojm sipër. Kështu njëkohësisht dhe dëftohet dhe dëzbutet dhe më pas do jetë gati për konsumim. Reseniku apo pitja me lakër të bardhë është dëftohur pak, ta ndojmë dhe një pjesë dhe shta shifni se si ka dalur në mbretësi. Ja pra si ka dalur pitja me lakër të ëmbël, ja pra dhe mbretësia se si duket lakra. Ka një pomje të mrekullueshme dhe shija besoj se nuk ka për mi mungu. E konsumojna me turshi, me domatet kuqe. Recetën e kësaj turshie keni në kanalin tim zyrtar. Shumë kombinohet kështu me domatet turshi të kuqe. Besoj si u ka pëlqyer mënyra se si përgatis unë resenik apo pite me lakër të bardhë. Gjithë ju motra që provoni ju bëft mirë, kurse ju që bëni like dhe komentoni në lidhje me videon time, ju faleminderit, mirëmbeçi nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.